Petje Flaka, linja për ty. Përshëndetje edhe për ty Fortesa dhe shikuesit e Kanal 10. Pra siç e thatë edhe ju, po ju flasim drejt për drejt nga komuna e Skënderajt, më saktësisht nga Prekazi, prej nga vjen edhe kryetari aktual i Skënderajt Bekim Jashari, e i cili synon që të qeverisë me këtë komunë edhe për një mandat të dytë, derisa zyrtarizimin e kandidaturës së tij do ta bëjë nesër nga ora 19 e mbrëmjes. Por jo vetëm kaq, Bekim Jashari ka vendosur që garës zgjedhore të 17 tetorit të futet bashkë me një listë të veçantë për asamble të përbër prej më shumë se 30 kandidatve. Pra, kësaj radhe, ai do t'i pri kësaj liste garuese bashkë me disa kandidat të tjerë dhe do t'jetë në garën me kundështarët e tjerë politik. Për të marrë më shumë detaje lidhur me këtë nismë zgjedhore, do t'flasim me Leutrim Sahitin, shefi gabinetit të kryetarit të Skënderajt. Zotri Sahitit, faleminderit shumë për kohën tuaj. A mund t'a tregoni pse saktësisht vendoset që të kandidoni këto zgjedhje edhe me një listë për asamble dhe kush janë ndoshta njerëzit që mund t'i përmendni që janë bashkuar kësaj nisme? Atër si që edeni, në vitin 2017, kryetare Bekim Jashari, me kërkesën e qytetarëve të komunës tonë, duke marrë parasysh qytetarën e asoj kohë pra në qytetin tonë, në komunën e Skënderajt, duke marrë parasysh mungesën e projekteve të cilat ndikojnë drejt për drejt në ngritjen e mirëqenjes e qytetarëve të komunës tonë, vendosi që të kandidoj për kryetar të komunës së Skënderajt si i pavarur dhe me besimin e qytetarëve të komunës tonë në përkrahjen maksimale të tyre arritë që të jetë kryetari i Skënderajt për një mandat katërvjeçar dhe sigurisht që brenda këtij mandati puna e tij, angazhimi maksimal në shërbim të qytetarëve të komunës tonë, në realizim të projekteve të shumta infrastrukturore, në projekte të cilat kanë ndikuar drejt për drejt në rritjen e nivellit mirëqenjes së qytetarëve të komunës tonë dhe angazhimi maksimal i jetësimit të amanetit dëshmorëve për të pasur një zhvillim më të mirë ekonomik, një mirëqenje për gjithë qytetarët e vendit tonë, ka qenë kërkesë dhe ndikim kryesor që qytetarët të kërkojnë edhe një mandat nga kryetari Bekim Jashari që të jetë në shërbim dhe në udhëheqje të komunës së Skënderajt. Pra, gjitha angazhimi dhe gjitha projektet, aktivitetet e realizuara nga qytetari Bekim Jashari, duke përfshirë projekti kryesor i furnizimit me ujë të pishëm për 12 fshatra të komunës tonë vitin e kaluar dhe angazhimi i tij që edhe brenda këtij viti të arritëm të bëjmë edhe 12 fshatra tjera me ujë të pishëm, realizimi projekte. Kush janë ndoshta njerëzit që do i bashkohen Jasharit në këtë listë garuese të 17 tetorit? Po, atëherë sa i përket vendimit për të marrë edhe një mandat në udhëheqje të qytetarëve të komunës Skënderajt, Bekim Jashari ka vendosur që nesër zyrtarisht në një ceremoni të shpallë kandidaturën për kryetar të Skënderajt bashkë edhe me një listë pavarur, e cila do të jetë një listë që do të kërkoj besimin e qytetarëve për të përfaqësuar edhe në asamble komunale, pra të kemi një përfaqësim dinjitës të qytetarëve në adresimin dhe përfaqësimin e tyre në kuvendin komunal të komunës tonë. Sa i përket njerëzve, qytetarëve të cilët do të jenë pjesë e kësaj liste, sigurisht që vendimi i kryetarit Bekim Jashari për të kandiduar edhe për një mandat, për të kërkuar nga qytetarët besimin e tyre, është pritur jashtëzakonisht mirë nga qytetarët dhe përkrahja është maksimale, interesimi për të bashkuar kësaj liste është jashtëzakonisht i madh. Sigurisht ka figura nga gjitha aspektet, nga gjitha sektorët, pra janë njerëzit më të dëshmuar të Skënderajt, njerëz më të dëshmuar të Drenicës, tri të dëshmuar, tri profesionalisht përgatitur, pra nuk do të doja që të ndalesha në emër, sepse do të shihni edhe nesër njerëzit të cilët do të jenë krah kryetarit Bekim Jashari, njerëz të cilët e kanë përkrahur edhe familjen Jashari dikur dhe vazhdojnë ta përkrahin edhe sot, sepse Bekim Jashari është antar i familjes legjendare, familjes me emblematike të kombit tonë dhe sigurisht që të gjithë qytetarët të Skënderajt dhe jo vetëm të Skënderajt, mirë po të Drenicës, përkrahja për Bekim Jasharin nga ta është e jashtëzakonshme dhe ne mendojmë që me angazhimin e secilit prej nesh në
në adresimin e vullnetit që kanë qytetarët për ta pasur një kryetar të tillë edhe për mandatin e ardhshëm, besoj që do të dëshmohet edhe me organizimin e ceremonisë së nesërme, e cila do të jetë një dëshmi e përkrahjes madhështore dhe përkrahjes jashtëzakonisht masive që ka kryetari bekimeshari nga qytetarët e komunës. Por emrin e kësaj liste si do të quhet, si do të shënohet emri i saj në listat votuese, edhe a keni kontaktuar ose a kanë qenë kryetarin kontakt me PDK-n rreth kësaj iniciative, ose a janë diani ata si partia ndoshta që shënon bastionin e saj? Sigurisht që do të jetë një listë e pavarur, e cila do të kërkojë mandatin për kryetar të komunës së ndërtuar me kandidat Bekim Jasharin, si edhe do të ketë edhe kandidatet për asamble komunale. Sa i përket emrit dhe orientimit të kësaj liste të pavarur, sigurisht që do ta mësoni nesër, do të jetë një befasi, do të jetë një befasi mjaft të këndshme dhe besoj që do të jetë një fillim i mbar i rezultateve të cilat do të shënojmë gjatë këtij viti dhe kurrizimit të cilat do të arrihet në 17 tetor të vitit me një fitore jashtëzakonisht thellë të kryetarit të Bekim Jasharit. Dhe një pyetje të fundit, a i paraprinë kjo ndonjë bashkëpunimi me ndonjë parti të veçantë ose a parashenit pak të bashkëpunim me vetëvendosjen? Sa përket bashkëpunimit, ne jemi të hapur dhe me presim për krahin e se cilit individ, se cilit parti politike, se cilit grupacion politik, sepse të gjithë të tëtë kemi një qëllim që ta zhvillim dhe ta ndërtuim komunën tonë dhe për krahja për kryetarin Bekim Jashari ka qenë edhe gjatë këti mandatit cilin veç po e përfundojmë nga disa parti politike në brenda Asamblejës Komunale. Shpesojmë që për krahja tyne do tjetë edhe në tarën, sepse këtë kanë deklaruar edhe në prononcimet e tyre cilat i kanë dhonë edhe gjatë kësoj periode me cilin po flasëm dhe i me presëm se cilin qytetar, se cilin parti politike dhe grupacion politik që tjetë në mbështetje tunë. Mirë po, gjaja kryesore në këtë drejtim është që përkrahja e qytetarëve për kryetarin Bekim Jashari është jashtëzakonisht e madhe, sepse dihet se kënde përfaqëson Bekim Jashari, dihet se çka ka punuar dhe çka ka realizuar gjatë kësaj periode, dihet që nga cila familje rrjedh, çfarë edukimi ka dhe me çfarë vlerash patriotike dhe kombëtare është i mishëruar dhe edukuar gjatë jetës së tij. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve.